Zogjtë shpesh shihen si krijesa të lezetshme dhe të padëmshme, por a dini se disa janë të rrezikshëm? Nga kthetrat që mund të presin mishin e deri tek sqepat e fuqishëm që mund të thyejnë kockat, ka një botë të tërë zogjsh me të cilat nuk dëshironi të ngatërroheni. Në këtë video ne do t'i hedhim një vështrim më të afërt disa prej zogjve më të rrezikshëm në planet dhe do zbulojmë pse ata janë kaq të rrezikshëm. Struci afrikan. Kur shumica e njerëzve mendojnë për strucët, ata mendojnë për një zog të paaft për të fluturuar, të njohur për këmbët e tij të gjata dhe pamjen e mëndafshtë. Por mos lejoni që pamja e tyre t'ju mashtroj. Struci afrikan është një zog i fuqishëm që mund të jetë tepër i rrezikshëm nëse provokohet. Pavarësisht paaftësisë për të fluturuar, ky zog i madh mund të arrijë një shpejtësi deri në 72 km në orë, duke bërë atë një nga krijesat më të shpejta me dy këmbë. Goditjet e tyre të fuqishme mund të vrasin grabitqarët, madje edhe njerëzit, me një lëvizje të shpejtë. Por nuk janë vetëm këmbët e tyre që i bëjnë të rrezikshëm. Strucët kanë një sqep të mprehtë dhe të fuqishëm, që e përdorin për të gjetur ushqim dhe vetëmbrojtje, me të cilin mund ta neutralizojnë shpejt kundërshtarin me një goditje të vetme, nëse kërcënohet. Sikur të mos mjaftonte kjo, struci afrikan me kthetrat e tij të mprehta brisk mund të jetë një armik i tmerrshëm. Pra ndërsa ata mund të duken të mëdhenjë dhe të pafajshëm, të qenit i kujdesshëm ndërsa ndodheni pranë strucëve afrikan është thelbësor. Ata janë padyshim një nga zogjtë më të rrezikshëm në planet. Skifteri me bisht të kuq. Me bishtin e tij të kuq dallues dhe vështrimin shpues, skifteri me bisht të kuq është një gjallëse zakonshme në qiell. Por a dini se ky zog ka shumë më tepër se sa duket në shikim të parë? Së pari, pamja e tij fizike. Skifteri me bisht të kuq është një zog grabitqar i madhësisë mesme, me një hapje krahësh deri në 1.2 metra. Siç sugjeron dhe emri, tipari më i spikatur i këtij zogu është bishti i tij i kuq, i cili është i dukshëm gjatë fluturimit dhe e dallon atë nga zogjtë e tjerë grabitqar. Skifteri me bisht të kuq mund të gjendet në shumë mjedise, nga shkretëtirat dhe kullotat deri tek pyjet dhe zonat urbane. Një nga gjërat më interesante për skifterin me bisht të kuq është vokalizimi i tij. Ata kanë një thirrje të fortë shpuese që mund të dëgjohet për kilometra të tëra. Kjo thirrje përdoret shpesh për të komunikuar me skifterët e tjerë me bisht të kuq dhe për të vendosur territorin e tyre. Tani le të flasim për atë që e bën këtë zog një gjahtar të aftë. Skifteri me bisht të kuq ka shikim të jashtëzakonshëm dhe mund të dallojë prehen nga distanca të mëdha. Ai përdor kthetrat e tij të fuqishme për të kapur prehen dhe sqepin e mpret për ta vrarë. Ata janë ushqyes oportunist dhe do të hanë një shumë lëshmëri gjitarësh të vegjël, zvaranikësh, zogjsh dhe kërmash. Ndërsa në skemën e madhe të gjërave, skifterët në përgjithësi nuk njihen për të sulmuar ose gjuajtur njerëzit, ka pasur disa raste të dokumentuara që kjo të ketë ndodhur. Në vitin 2001, një skifter me bisht të kuq në qytetin e New Yorkut sulmoi disa njerëz duke përfshirë një foshnjë në një karrocë fëmijësh. Ndërsa skifteri me bisht të kuq mund të jetë i bukur, mos harroni të mbani distancën tuaj sepse nuk do dëshironit që ai t'ju sulmoi. Çukapiku afrikan. Ju mund të keni parë këtë zog të ulur në kurrizin e gjitarëve të mëdhenj si buallët, zebrat dhe gjirafat, duke larguar prej tyre rrishrat dhe parazitët. Por a dini se çukapiku afrikan është një zog i rrezikshëm i maskuar? Këta zogjtë vegjël janë të njohur për sjelljen agresive ndaj kafshëve dhe njerëzve të tjerë. Ata dihet se sulmojnë sytë dhe veshët e gjitarëve të mëdhenj, duke shkaktuar lëndime dhe gjakderdhje. Ju mund të mendoni se ata thjesht po e ndihmojnë kafshën duke hequr parazitët, por ata shpesh shkaktojnë më shumë dëm se sa mirë. Pickimet mund të bëhen aq intensive sa të shkaktojnë plagë të hapura, të cilat mund të infektohen. Në raste të rënda, kjo mund të çojë në vdekjen e kafshës. Çukapiku afrikan është gjithashtu një rrezik për njerëzit. Ata kanë qenë të njohur për sulmin ndaj njerëzve, veçanërisht kur ndihen të kërcënuar. Këta zogj mund të shkaktojnë lëndime serioze me sqepat dhe kthetrat e tyre të mpreta, duke bërë ata një forcë me të cilën nuk do doni të përballeshit. Pra mbani mend se çukapiku afrikan është më shumë se një zog i vogël i lezetshëm, i ulur në kurrizin e një kafshe. Herën tjetër që do ta shihni një të tillë. Është një grabitqar i rrezikshëm që ka potencialin të bëjë dëm të madh. Leleku marabu. Ky është një zog që shumë prej nesh mund ta kem parë, por duhet të mësojnë më shumë rreth lelekut marabu. Këta zogjtë të mëdhenj gjenden në Afrikë dhe njihen për pamjen e tyre të veçantë, kokën tullace, këmbët e gjata dhe hapjet masive të krave. Megjithatë, leleku marabu nuk është thjesht një zog magjepsës, por edhe i rrezikshëm. Pavarësisht pamjes së tyre të padëmshme, lelekët marabu janë të njohur për sjelljen e tyre agresive, veçanërisht ndaj kafshëve të tjera. Ata njihen se sulmojnë zogjtë më të vegjël dhe madje vjedhin prenë e tyre, duke i bërë ata një kërcënim të frikshëm. Pastrimi i kufomëve të kafshëve është një tjetër zakon i këtyre zogjve. Ata ushqehen me kafshë të ngordhura dhe trupa të pajetë dhe quhen varmihësit e qijeve.
por kjo nuk është e gjitha. Lelekët marabu janë gjithashtu të rrezikshëm për njerëzit. Ata kanë qenë të njohur për sulmin ndaj njerëzve që afrohen shumë pranë foleve të tyre, duke shkaktuar lëndime serioze me sqepat dhe kthetrat e tyre të mpreta. Madje në disa raste, ata kanë qenë të njohur për vjedhjen e ushqimit nga njerëzit, duke bërë ata një telash dhe rrezik. Kështu që herën tjetër që të shihni një lelek marabu, mbani mend se nuk është thjesht një zog i madh i padëmshëm, është një grabitqar i rrezikshëm që duhet respektuar dhe mbajtur në një distancë të sigurt. Shkaba me mjekër. Shkaba me mjekër e njohur dhe si lamergajer, është një zog i madh grabitqar që gjendet në malet e Evropës, Afrikës dhe Azisë. Me mjekrën e saj të zezë dalluese si pupla, është e vështirë të mos e dallosh. Por e dini se pas kësaj pamjeje madhështore dhe çuditshme, qëndron një zog shumë i egër? Pavarësisht pamjes së tyre të butë, shkabat me mjekër njihen për sjelljen agresive. Ato kanë qenë të njohura për sulmin ndaj kafshëve të tilla si qengjat dhe dhit, duke shkaktuar lëndime të rënda dhe madje dhe vdekje. Por kjo nuk është e gjitha. Shkabat me mjekër janë gjithashtu të njohura për zakonet e tyre të pastrimit. Ato ushqehen me kafshë të ngordhura dhe sqepat e tyre të fuqishëm dhe kthetrat e mpreta i bëjnë ato të afta të thyejnë kockat në copa, të cilat përbëjnë rreth 70% të vakteve të tyre për të arritur në palcën e brendshme. Kjo i bën ato një rrezik për bagëtinë dhe kafshët që nuk janë mjaftueshëm të forta për të mbrojtur. Dhe nëse kjo nuk mjafton, shkaba me mjekër është gjithashtu e rrezikshme për njerëzit. Në fakt, historikisht shkaba me mjekër konsiderohej një kërcënim i rrezikshëm. Njerëzit besonin se kapnin dhe vrisnin foshnja dhe bagëti. Si rezultat, ato u gjuajtën dhe u zhdukën në Alpe, ku janë rifutur së fundmi. Kthetrat dhe sqepat e tyre të mpret mund të shkaktojnë lëndime serioze, kështu që ju nuk dëshironi të jeni në anën e tyre të keqe. Shqiponja harpi. Shqiponja harpi është grabitqari më i madh dhe më i fuqishëm i Amerikës, duke qenë edhe më e madhe se shqiponja e artë. Emri saj aludon në harpit e mitologjisë greke, ku harpit janë mostra në formën e një zogu me fytyrë njeriu. Ky zog i mrekullueshëm grabitqar është i famshëm për kthetrat e tij të frikshme, të cilat lehtë mund të thyejnë kockat. Shqiponja harpi, e cila jeton në pyjet e shiu të Amerikës qendrore dhe jugore, nuk njihet për sulme ndaj njerëzve, por madhësia dhe forca e saj e bëjnë atë vdekjeprurse. Shqiponja harpi konsiderohet një zog i rrezikshëm për shkak të madhësisë së saj të frikshme dhe aftësive në gjuetë. Me një hapje krahësh deri në 2 metra, një sqep të fortë dhe të fuqishëm dhe kthetra të mpreta brisk, shqiponja harpi mund të vrasë lehtësisht kafshë të mëdha, si majmunët dhe slothët. Shkatësia e gjuetisë, madhësia dhe forca e saj e bën shqiponjën harpi një grabitqar të frikshëm në habitatin e saj të xhunglës. Për më tepër, zogu nuk është i turpshëm ndaj njerëzve dhe mund të sulmojë nëse ndihet i kërcënuar, gjë që kontribuon më tej në reputacionin e tij si një zog i rrezikshëm. Megjithatë, është e rëndësishme të theksohet se shqiponjat harpi nuk janë natyrshëm agresive dhe do të sulmojnë vetëm nëse ndjejnë folen ose të vegjlit në rrezik.